Senior, ne si qytet mundihemi të privilegjuar që mas aktiviteteve të grupit të kësaj nisme pas Tiranës, Elbasanit, Shkodrës, Radha e Erë Gjakovës. E ndëgjuar, nësë rëtyri tonë të ndëruar, a u lënë kaloja, për atë që tha për Gjakovë. Mu nuk me vetë tjetër, vetën, posaçërisht, të falenderoj për pjesëmarrje, krahas a u lënë kaloja, gazetar dhe aktivist, njeni për një simtarve të këti aktiviteti, pasaj Sazan Guri, ambientalist dhe vëpëntar, Apollon Baçe, diplomat, arkeolog, gazetar, Bislim Ahmetaj, kryetari grupimit dhjetor 1990 dhe pedagog, Gjovalin Progmi, ndërmjet gjithësor dhe vëpëntar, Frank Haqi, aktivist për mbrojtjen e teatrit kombëtar, Mariglen Doqi, aktivist i çështjeve kombëtare, Dorisa Ruda, juriste dhe njohëse së drejtës ndërkombëtare, Shkenzem Henko, gazetar, Sokol Kolgjini, kryetari shoqatës Biznesi për Biznesi, Kuksi, Frederik Ruco, studius, Naime Gjon Gecaj, aktivist e qeshtë e rekomtare, dhe Evan Thi Pango, pashto aktivist. Një falendrejmë posaqen për smarin e të një. Unë nuk e kisha të qatë, po në emën të shoqatës e intelektualëve Gjakova, ju dëshiroj mirëseardhje, pjesëmarrje aktive në këtë trujes tematike. Fjalën ja kaloj Aulonit. Faleminderit profesor, sigurisht që në radhë parë dua të ju shpreh mirënjohjen për pritjen e mbrojtjes që na keni bërë sot dhe e ndjej veten si në shtëpinë tonë. Edhe për një arsye tjetër, sepse unë kushurinë e mi ose tezakët i kam nga Gjakova dhe jam shumë i familiarizuar me këtë qytet. 20 vite më parë ata kanë qenë në shtëpinë time, në kohën e luftës, edhe ne i mbajmë lidhjet sigurisht jo vetëm si kushurinë që jemi, pra tezak, por edhe si miq tani më, një pjesë e tyre janë edhe në këtë sallë dhe do i falenderoja. Jemi të falenderimit dhe do të dojë të falenderoj edhe një mik timin që e kam njohur në Tiranë, në kohën kur isha gazetar në një televizion, është doktor Besnik Bardhi, i cili ka mundësuar edhe takimin me kryetarin në zotin Sefa dhe sigurisht është kujdesur edhe për salën edhe për disa çështje të tjera. Faleminderit doktor. Tani, unë jam Aulon Kalaja, me profesion jam gazetar dhe aktivist për disa çështje në Shqipëri, për çështje të ambientit, për çështje kombëtare. Kemi zhvilluar shumë protesta që nga protesta kundër armëve kimike, protesta kundër ligjit për importin e mbetjeve, kundër prishjes të Torrës Veneciane në Durrës, për hidrocentralet gjithashtu në Shqipëri dhe sigurisht edhe protestën e cila ishte një vit më parë, lidhje me çështjen e marrëveshjes së Shqipërisë dhe Greqisë për çështjen e detit, sepse ne na dukej dhe sigurisht edhe duke u konsultuar me profesor apo me njerëz të fushës, si tradhti kombëtare, falja 320 km det nga ana e Shqipërisë për Greqinë. Por jo vetëm kaq, edhe çështja e varrezave të ushtarëve grek të luftës italo-greke të 1940-s dhe mos marrja e varrezave për popullsinë çame, popullsinë martire që është bërë genocid nga ana e Greqisë. Por sigurisht kemi shtuar edhe çështje të tjera, sepse fjala greke ka kërkuar heqjen e fjalës çamri nga tekstet shkollore, një realitet që do bëhet shumë shpejt pasi fjala jone ka pranuar. Por kemi diskutuar gjithashtu dhe kemi protestuar edhe për shqiptarët e vrarë në Greqi, janë rreth 201 persona të vrarë nga policia, gardian të burgut grek apo nga ushtria, që pala greke kanë bajtur një qëndrim, si kur ta janë vetë vrarë. Unë, në cilësinë e gazetarit, kam realizuar edhe një dokumentar në Greqi,
ku kam vërtetuar për një të ri dëshëm të quajtur Plumbar Nikolaj, 28 vjeçar, i cili është vrarë nga policia greke, ndërkohë që letrat janë shkruar sikur ai është vetë vrarë në proces avatisje. E bëra këtë parantezë për treguar që në këtë sallë janë edhe veprimtar të 17 protestave që ne kemi realizuar në Shqipëri kundër kësaj marrëveshje, e cila ka filluar me 20 janar 2018, ku në qytetin e Korçës takoheshin dy ministra të atëhershëm të jashtëm, tani nuk janë më, flasin në detyrë, Zoti Ditmir Bushati i Paloston dhe Kocias, i cili ishte ministri i jashtëm Greqisë. Ne i rrethuam hotelin ku ata po bisedonin, në anë të një proteste, dhe kjo lëvizje vazhdoi për 17 qytete të Shqipërisë. Kemi qenë në një protestë në Prishtinë, ku kundërshtonim të marrëveshje ose më saktë kërkonim transparencë, sepse nuk ishim të informuar. Ndërkohë që ishte vendosur që me 8 prill 2018 të firmose kjo marrëveshje, ku Tsiprasi, kryeministri i atëhershëm i Greqisë, do vinte të firmose. Besoj se arritëm qëllimin, sigurisht që nuk po tregojmë modestin të pikë, jo se realizuam neve mos arritjen e kësaj marrëveshje, por ne ishim një nga faktorët e tjerë që nuk ndenim durakryq. E bëra këtë hyrje dhe këtë parantezë për treguar që jemi pikërisht në këtë situatë sot. Për të dalë në temën që zhvillojmë këtë tryezë, do t'ju thoja që kjo tryezë ose më saktë ky bashkim intelektual në Shqipëri ka ndodhur me 19 tetor të këtij viti, pra, në një lan pas, ku në një nga hotelet e Tiranës unë personalisht vendosa të flas intelektual, njerëz profesioneve të lira, patriot, veprimtar, njerëz të ndryshëm, të cilët nuk kishin kohezion mes vetes dhe ishin shprehur vetëm nëpër rrjetet sociale, ndoshta me një shkrim, ndoshta nëpër ndonjë banak televiziv, por na mungonte ajo që na ka munguar gjithmonë në shqiptarëve bashkimi. Për këtë arsye, mblodhëm këtë tryezë, e cila na mandatoi më vonë, pasi hodhëm disa mendime për mini Schengenin ballkanik, që ne të vazhdonim me qytete të tjera. Dhe sot i erdhi rradha Gjakovës, më herët kemi qenë në qytetin e Shkodrës, pas Tiranës, vim nga qyteti i Elbasanit, jemi sot në Gjakov dhe lëvizja e rradhës do të jetë në Fier e me rradhën e rradhë. Kjo lëvizje erdhi si pasojë një reagimi ku kryeministri i Shqipërisë Zoti Edi Rama udhtoi drejt Novi Sadit dhe bëri atje një shtrëngim duarsh, një foto të cilën besoj të gjithë e keni parë ose më saktë lançoi dhe një marrëveshje pothuajse të arritur me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe me kryeministrin e deri para pak kohëve në detyrë Zoran Zaev, kryeministrin e Maqedonisë së Veriut. Na u tha që do të bëhet mini Schengeni ballkanik. Në pamje të parë kjo marrëveshje dukej pa praninë e Kosovës, dhe sigurisht që skepticizmi jonë në atje në Shqipëri ishte shumë i madhë se si ka mundësi që të kryohet një mini Schengen balkanik dhe Kosova nuk është në këtë marrëveshje. Këtu filluan ato tentativet e para dhe bashkimit edhe me profesor Sazanin, me profesor Apollonin, po bisedonim se si ne mund të reagojmë lidhje me këtë çështje. Ajo që u bën ndaj Kosovës është një tradhti kombëtare dhe një thik pas shpine. Kryeministri Rama po bisedon me Aleksandar Vučić, i cili nuk është një politikan i rënë nga qielli apo një politikan modern, por është ai i cili ka qenë ministri i propagandës në qeverinë e Kasapit të Ballkanit, Slobodan Milošević, i cili ka bërë genocid mbi ju dhe mbi ne, sigurisht se ju dhe ne jemi një, dhe të gjitha këto bisedime kanë vazhduar me mosfasin e një pjesë të pastër. Pra nuk kemi të bëjmë këtu me një marrëveshje të sinqertë. Kjo marrëveshje jep kredencialet Serbisë si një shtet lider në rajon. Prandaj ne kemi kundërshtuar këtë marrëveshje për arsye se mini Schengeni ballkanik për ne nuk është asgjë tjetër vetëm se një Jugosllavi e re, që do të thotë jemi në reminiscencat e të kaluarës. Ju e dini shumë mirë që ka pasur një tentativë në vitin 1946, kur në atë kohë drejtonte diktatori Enver Hoxha për të bashkuar me Jugosllavinë, madje arritën deri aty tek bashkimi doganor dhe ndryshimi i monedhës nga lek në dinar, por për arsye gjeostrategjike, gjeopolitike dhe ndërhyrjes Rusisë, kjo marrëveshje mbeti në tentativë dhe Shqipëria atëherë nuk u bë Republikë Shtate e Jugosllavisë. Jemi në të njëjtat kushte tani më, ku Kosova mbetet jashtë loje, po bëjmë një marrëveshje me një shtet që quhet Serbi dhe që po punon fuqishëm kundër interesave të Kosovës në disa drejtime. Drejtimi i parë ka të bëjë me njohjet, ajo së bashku me aliatët e saj strategjik, siç është Rusia apo shtetet e tjera, po i harxojnë të gjitha bateritë që Kosova të mos mirë shtet i pavarur, por jo vetëm kaq, po lobojnë edhe tek ato shtete që tani më e kanë njohur Kosovën si shtet pavarur, që ti tërheqin njohjet ndaj këtij shteti quajtur Kosovë. Pra,
është hera e parë në historinë e Shqipërisë që kryeministri ynë po bën një marrëveshje me një shtet që është Serbia dhe ka rënë dakord me atë që Kosova mos jetë pjesë e bisedimeve. Kjo na duket shumë shqetësuese dhe prandaj ne po i vazhdojmë këto rrjeza bisedimi. Kam ndjekur në rrjetet sociale, ndoshta edhe të kryetarit shoqëtar të Zoli Sefa dhe të doktorit që është keq kuptuar ndoshta shpreha që ne kemi gjetur si slogan të kësaj rrjeze për shqiptarët diellin lidhin perëndim, e lidhin ato me çështjen e kiametit dhe tjerë tjerë. Unë besoj që jemi kaq dritë shkurtër, kjo është një thënie jo e Imjase jona, por është e Vaso Pashës dhe ne kemi zgjedhur si orientim politik. Pra nuk ka lidhje me lindjen apo me perëndimin. Sigurisht që u pa që dy botët që janë ndara në perëndim është akoma më i zhvilluar dhe orientimi politik i shqiptarëve nuk ka qenë asnjëherë nga lindja. Edhe në 1944 kur në Shqipëri erdhi diktatura e Hoxhës, unë mendoj që shqiptarët kanë dashur perëndimin, megjithse u mbajtën me zor drejt lindjes dhe janë mbajtur me dhunë. Edhe në 1990 kur erdhi demokracia, shpreha lapidare duam Shqipërinë si gjithë Europa ka qenë vula e kësaj gjëje. Pra këtu ka një ndarje të madhe midis qytetarëve të Shqipërisë dhe kryeministrit. Kemi një kryeminist në Shqipëri që realizon vetëm agjendën e vet dhe po bën gjithçka për të ndenjur në pushtet me leanca të tipit serbi dhe greqi, pra një kryeminist që ndodhet midis Beogradit dhe Athinës, ndërkohë që shqiptarët duan Washingtonin dhe Brukselin. Asnjë njeri nuk ka drejt të marrë peng nga aspiratat e një populli që është perëndimi dhe nuk është lindja. Kjo ka qenë i gjithë qëllimi dhe i kësaj shprehje që kemi këtu, që për shqiptarët dielli lind perëndim. Dielli sigurisht është një figurë letrare, po themi në këtë rast, apo një krahasim që diell politik apo diell prosperiteti, ta quajmë si duam. Ky ishte edhe një sqarim lidhje me tryezën. Ajo që do thoja unë tani është që në cilësinë e moderatorit të tryezës, ne do donim shumë që t'ju dëgjonim juve, të na jepni mendimet hyra lidhje me këtë çështje, si perceptohet ky realitet në Kosovë, a keni informacion lidhje me këtë marrëveshje dhe çfarë mund të bëjmë neve si shqiptar, në rast se ju jeni dakord për ta parandaluar këtë marrëdhënie të kryeministrit Rama, i cili po ndjek një agjend personale. Është i vetmi kryeminist shqiptar që ka takuar më shumë liderat serb se sa liderat e Kosovës. Ky është një realitet. Dhe me datën 10 nëntor ai do takohet sërish me Vučić në Ohër. Pra, ky është realiteti këtu dhe shpresoj që unë t'ju dëgjoj me dy kushte që kemi vendosur në tryezën e Tiranës, shpresoj mos t'ju duken radikal. Së pari, çdo fjalim të jetë 3 minuta i gjatë, për shkak se jemi edhe në një transmetim me mediat edhe në Tiranë, edhe media lokale pas ka ardhur. Dhe së dyti, të dëgjojmë me vëmendje njëri tjetrin prapë mos vim në përsëritje. Këto janë kushtet, unë falenderoj shumë që më dëgjuat të parashtrimtimin edhe falenderit për vëmendjen. Unë sigurisht do të doja t'ja kaloja tani fjalën akademikut Apollon Baçe. E fillova me këtë që jam ndaluar që janë në qytetin intelektual Gjakovës, qytetin e Sërmëndërisës, kalifeo të skencëve jusore shqiptare. Për mua, unë e një nga afer, ka qënë miku im, është luftari me mirë se me kemë patër, i guximësim në to tesët e tijet. I guximësim jo vetëm në dhe përdhë në politikë. Ishte një vjo që Shqipëria për fatë të kishë e në verit e në marje cëj në Jugoslavi, nga që nuk donë që Kosova të ishte në në Jugoslavi. Edhe përfundoj në kërri në tokë. E më vonë pësaj u thërë të tekne edhe prapë u përgosë nga regjimi i ka gjurë. Êshtë një patriotë. Në vitin 97, unë kam qenë ngarkuar me punë në Bonn, në ambasadën e shqiptare në Bonn, edhe kam heqër, kam dhënë dorë heqër vullnetare nga posti që kisha. Është hera parë edhe e fundit që një diplomat largohet nga detyra e tij, cili ishte skaku. Në hotelin Bismarck në vitin 97, u bë një mbledhje profesorëve të Ballkanit edhe drejtuesët e lartë të shtetit gjerman. Në atë mbledhje kam qenë dhe unë. Edhe më keq për Kosovën, e Shqipërinë nuk foli greko, nuk foli romani, foli kreminise i vëndit tonë, Fados Nana, i cili o ta këto fjallë, kreqyteti i Kosovës është Beogradi, nuk është Prishtina. Problemi sot prapë po në paracitët, po ju i që ka qenë, kemi të bëjmë me një mini Schengen që e quen,
edhe një tentativ që pasohet të shkëpusin Mitrovica. Mitrovica do doje ndalosa pak në të gjërë të spegoj qarës në të vete, edhe cilat kanë qenë interesët e saj. Që dini që politika nuk është thjesht politikë, të dhe fjallë, po janë interesën në atë parë ekonomikë. Në të herë, ju sëllë një liber të Paul Stewart, Trapjack Mining Complex. Ajo thëtë këtë, ka 80 lojt minerales, 10 milion ton plumb, 150 milion miliard dolar. Ka 20 milion ton zinc, 120 miliard dolar. Ka 50.000 ton argent, 30 miliard dolar. Po të istos, edhe kristallet, edhe mineralet dhe tjera, lera është 500 miliard dolar. Mendoni këtë gjë që odhesit tanë, më vjenë keqë të opët, unë jam miku juve, nuk duhet përmënd këkeni juve cili është, po të pak të ndohet, ajo i jone nuk ishe drejt të fuse mundet edhe të ndonde që të këmbenim një tërvicën me diska tjetër. Dhe gjojni sa thënë të tjerët për të. Juve pakasun nga dollet kësaj që juve të spëtonit nga politikan dhe jëtë mirë, do të dhe. Jemi për pak dit neve në vjen mërvese ditë që auloni së përpjekt në thënë vërtetën edhe së një ndër të vetme që kanë ngullur këmë tepër. Ndërko që ngushtica Korfusit quhet të silfi më i pasën me naftë edhe me gaz i tërë Europës. Lefta saj është në 10 miliardë dolarë. Greket janë specialistët nëmër një të së drejtës detare, nga që gjithë një kam patër krine me Turqin për drejtën detare të isojve që ka pas në tje. Unë nuk e di se që kanë për në Arsirë, apo nuk e di se ku si autorizohen të njerës të fillojnë në vëtjabin, ato i gjere që nuk e takojnë në tyre, jo takojnë juve, takojnë mua, i takojnë Aulonit, i takojnë gjithë qytarëve të Shqipërisë edhe Kosovës. Atërë, si mbës nenit, nëmër një, të kushtetutës e Shqipnis, Republika, Shqipëris, është një stetë unitar i pandasë. Si pas nenit dy, të kushtetutës tuaj, integriteti teritorial i Republikës Kosovës është i patë sëmusën, i patë jetërësusën, edhe i patë diskutusën. Atërë, ku si interesën ta njerës shqiptarë që janë kundër shqiptarëve që të hynë në tentativët të tjela që të nakpusën copa nga vëndë jonë edhe të japin tjerëve. Nga që unë mendoj këtë gjë që litium i ka argjendi juaj është edhe i jonë edhe i imi. Edhe një kësis nafta edhe gazi jonë është edhe i juaj. Për mua, shqiptari Kosovës, si të them shqiptari Laberis ose Elbasanit, është edhe një kuptim e ti. Nuk e bje të mlejonit të paracisë skurt, të mundohem te për skurt, disa argumentet të një artikulli që unë kam për 15 vjetë më parë, me titullin Mitrovica më në morë. Fatkesis, ajo i artikull gjelet akoma sot dhe se dite gjelet aktual. Dejan Anastasevic, me i kuliberumi i analizës serbë, thëtë Mitrovica nuk është një enklavë serbe, për kryu ura serbe në Kosovë. Në Mitrovica nuk ka marrë fund luta për Kosovën, Beogradi mund dërgojë sa dojë për forcime dhe armë. Në skurë të vitit 2000, para ushtarakës serbë, Mitrovica përzun 1500 qytetarë, vëran 6 gra, 3 fëmijë, 2 moshuar. Reagimi qeverisë qytetarë të kohës ka qenë i tillë. Beogradë dhe Tirana kanë përgjësi që të rrisin bashkëpunimin shqiptarë sërbë, në mënyrë që Kosovë të jetë zona hapër, si për Shqipërinë, ashtu edhe Serbinë. Unë do të quaj e këtë gjë një miserabilitet shpirtënor në gjurmë miserabilitetit të ndërhoqës i cili e bashkoj Kosovën Serbisë, po për interesa personale që në bëndë e vëndin e ti. Cile është Mitrovica? Se Mitrovica? Lufta në Kosovë është lufta për minjerët të Mitrovicës. Mitrovica është kuvajti Serbis, shkruun dhe New York Timesi, 8 muaj para se të fillonin bombardimet dhe lufta.
Mitrovica është zona më e pasur minerale tërë e Evropës, copa më e vyrë e Ballkanit, me vlerë miliarde dollarë. Minjera parë për plumb, zinc, e treta për arë, argjën, kadmium, dhe cirkon, në botë. Mitrovica përfeson 3/4 të pasunisë minerale të Jugoslavisë. Lista pretendente për këtë minerë e shpjegon shumë mirë këtë gjë. Në basë aneksimit, Kosovës akcionari par i Mitrovicës ishte Beobanka, drejtor i saj ishte Milošević. Deri në 90-të, minerali Mitrovicës përfundon në Rusinë dhe që kontrollonte ishte ambasadori Borislav Milošević, vllai Slobodan Milošević. Këtë për BBC-e në 16 prill 98. Këto dhe janë lidhë shpirtnore Serbisë me depin e saj historikë. Kërjesa që shtriqet në të djepë nuk është interesi për Gracianicën a djepin e saj, por interesi ekonomik, minerët e Mitrovicës, jo manastirët e Gracianicës. Nuk përtoj Milošević në atë kohë të qerte me Tegele, automatiku mikun e ngusht të ti, mikun më të ngusht, Zoran, të Dorovic, kur deshi privatizonte Trepçin. Bas marrës në kontrol me të arvizës nga këforet frances në qërësor vitit 99, vjen një Jugoslavi dretore STM-s, Jean-Pierre Rousseau blen 51% të aksionet Trepçes në Jugobanka. Trepçe është e imja dhe fabrikante nëndeseve Mytilenos, një kosist për narë jamësës shqiptarë. Ky është rrëdhë vicios. Francë, Jugoslavi, Rusi, Greqi. Këto e në shtetet që pusin spicat në karën Kosovare. Vetëm në të statën, Mytileni kishe paguar 500 milion dolar për Mitrovicën dhe të ekulovizin miliardët e milionat. Kjo është një betej teje të asper dhe grasën për të lyrë ingranajët politikë. Presidenti Kosovnica, zëvëndës kërministri, Qovit opunojnë që ndajnë Kosovën, thëtë Momcilo Trajković, lideri lëvizjes e rezistencës sërbe. Cikli o dhunës për sërit vetë vetën duhu bërë dilt një më i fort, të dhe janë nësë. Uretja është ushqimi më i mirë në një vënd që nuk ka begati dhe që nuk ka mirë qëndje. Kështu si kam vajtër punët e përfundoj artikullin, nëse politikanët Kosovarë nuk arin të kuptojnë se problemi nëmër një Kosovës është bashkimi Mitrovicës, që gjithë të dështoj si dherë dështi. Ma di më keqë, mos më me hile dhe më me dësa keqësi. Unë do të thëja që e ju kreminisë që keni patur, ndosta me të metat e tia dhe me ato gjuhën e ti të fjesë, ju ka tërë një shpërblim një mirë të madhe. Bashkoj Gazivodën edhe Mitrovicën me Kosovën, edhe djeni për gjë që sigur Gazivoda kishe kaluar në anën tjetër, atëre Kosovën si puna ku qendrës do të ishte zënë ujë dhe do ishte ju që do lutesit të mërëni, ka që nuk do kishit pikë në ujtë. E këtu po ndalë artikullin e do thëje që a ka dëmë më të matë sigur i pari, dhe sa keqëve është i pari i vëndit. Kushtetutat e vëndëve të ndryshme të botës e quaj të rathi kontare tentativën për coptuar vëndin. Ne në atë kohë dhe si kemi nëzirë sytë për vitet të tëra në vërhoqës që dha së naumin. Së naumin fundja është një kishtë, mi të ardhise 50 miliard dolar. Êshtë begatia e juaj, e fmive të tuaj, e nipërve të tuaj, e së Kosovave, e së fmive. Si përfundim do thoja, nuk ka probleme se kombin nga dëmet që mund t'i skaktohen. Përgjimje? Po, e përhapën ma shumë sa kash. Që t'jemë, ose të përpishim, s'pa për t'jemë sa ma racional, ma të që atë të temë dhe të përmbajme të tema kërësore. Momentalisht kemi një problematik, unë besoj që është e matë për Shqipëri, të dhe që është. Në për informacion dhe gjithë, me datën 17 nëndorë të 2017, nëse sheqat, në bashkonim me një sheqat tjetër të Kosovës, sheqat në skërtuzën të Kosovës saksisht, kemi dërtu një kërkes të dy për ministrave, të Shqipnisë dhe të Kosovës, të Asekovej, të Kosovës, të Sovjet Haradinaj,
për një lëvizje ekonomike, pra me qëllim që qatë biznesi, kryesisht kemi qenë mërëna fokusit tonë, që ishte vleshmëria e faturave tatimore midis Shqipërisë dhe Kosovës. Që në të kuptonë, pra, aja që sot disi po përmendit, një database i përbashkët për gjitha biznese të Shqipërisë dhe Kosovës dhe lëvizjen e lirë të mallave midis dy vendeve. Me që prej Qeverisë Kosovës, pa të reagim pozitiv, ne kemi realizu tre takime me zyrtarët në aktë Qeverisë Kosovës, edhe në një rast për këtyte, unë po mëndojmë kemi shkurt në bisedet, të i gjerin e të terminumqit, na u tha kjo gjë, që më sullonim në asjaru se sa i vlesh në është kjo gjë, se e dim, vëdëm në thoni se si o situata nga pala shqiptare. Pra, në pjesët e Qeverisë Kosovës, ishit të qarë që praktikisht me të bëmë një lloj marrëveshje të kësaj natyre, dëmanë nuk ekziston, ma vitë Shqipërisë dhe Kosovës. Pra, de facto ajo dëmanë bjen. De euro, së ne keqim, se si vetë zëtë ne, letërije, okej? Po de facto bjen, sepse që si bjen ekonomikisht ajo para në fakt. Dhe pytje si më bani zëtë një janë fjallë, unë në fakt zë dita se si më përgjithi kësa, sepse ka pala Shqipërisë, ne nuk e kishim situatën në njërë. E vetë në gjithë që thashë që kjo. Thashë kërkojmë që i ju si qeverit të insistoni të pala shqiptare dhe të kamu shqipeni zë sarën zgjishma është e gjanë. E thamë në nërysh, e shakë kërkum në 127 majtën, që për qeverit shqiptare nuk morëm asë një përgjitje, absolutisht, në më thanë asë pozitive, asë negative, pra e njërë mund të talit, sigur si shumë di, në i kërkes e dypuri. Ishte shumë e për afërt, me atë është farë sot pëtën me bëjë qeveria shqiptare me Belgrade. Ne një farë njërë, pra propozum një vitë Shengen, vitë shqiptare, pra vitës Shqipënisë dhe Kosovës, që nuk ka asë një pengesë të arsyshme, asë të parësyshme, që të realizohë. Dhe në fakt, këtu nuk patë asë një vëmendje për qeveris shqiptare. Për kundra zi, në nuk e ditëm se pësë patë vëmendje. Të shindë nësha mund të aludojmë se pse atë kërës kështë vëmendje, sepse për kundra sa që përbunë të bëhet një disë Shqipënisë dhe Kosovës, të shindë atë derë që po kërkohet mund bëhet një disë Shqipënisë dhe Serbisë. Edhe kjo nuk është asë gjatë tjetër, vese një thikë masë shpinë për Kosovën. E drejt për drejt. Na kërësh është fatkesi për ne që në ndodhë kjo gjë, sepse ne spaku sot jemi të vetëdijshëm dhe nërgjësum në atë masë që e kuptojmë që asë Shqipënia dhe asë Kosova së mundet me funksionu petë. Nuk mundet. Nuk mundet Shqipënia asë me pasë prosperitet, asë zhvillim ekonomikë dhe asë një lojë, në qovë se nuk e banë këtë bashkë Kosovën, ta nga sirkës. Jemi në një kohë të pushtimit, po e gjuj ekonomikë. Jo të pushtimit të shtarakë. Asta i kohë, disi i ka kalu spaku, të shenë për shtarakëja, kundrejt Shqipënisë, edhe vendet të Balkanit, sa për informacionë, po thamë nëse që atë kemi për një studim, edhe shumatore e gjitha vendeve të tjera të Balkanit, është e barabartë, prafërsisht të njëjtë me shumatorën e gjitha vendeve të tjera të Balkanit, në kuptoj këtu Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë, Mardhinëzi, Bosnjën. Përveç kësaj, ne dimë që ekonomikisht duhen dy gjanda për me funksionu një vend. Ka nevojë për financën dhe ka nevojë për potencialin njerëzor. Edhe po ta shohim në anën e potencialit njerëzor, pra raporti i popullsisë midis shumatorës e vendeve të tjera të Ballkanit. Krahasu vetëm me Serbinë është po në të njëjtën raport. Pra është afërsisht e njëjtë, vetëm popullsia e Serbisë që nuk kupton potencialin njerëzor ndryshe, e barabart me shumatorën e vendeve të tjera. Atë është situatë, cila do ishte pozita më e mirë shqiptarëve. Pikri shë e shë ande kemi përku, ka të vilit e sa dhe se kemi marrë asë në përgjishtje, pra është një rrugë të talisht, që ne së pari do të bëjmë të të një shengeni, po do të bëjmë një të shqiptarëve, do të bëjmë një zvejtje. Sepse në këtë rast, ne faktorizohemi dhe qendërzohemi si që kemi thamë në mirë studimi që kemi bërë. Në fakt, unë në fillim të thashë në një situatë delikate. Pse o situatë delikate? Sepse momentalisht qeveria shqiptare po vazhdon me të njëjtën mënyrë sjellje. Edhe, në fakt, edhe njëta mënyrë sjellje do të thotë që ka një lloj pengmarrje të shtetit shqiptar nga qeveria shqiptare, më falni në një që kujton se s'do të më bë politik, po në fakt politika e përpunës që nëse më bë, se nuk ka ndryshe, s'mund të ketë ndryshe. Dhe aktualisht ne kemi një qeveri që e ndjen veten si pronar të shtetit dhe jo si administrator, administrator. Dhe kjo është fatkesi më dhe që ne përna ndodhë. Në fakt, ajo që unë dhe të thosha normalisht, dhe që atë sej që dhe të vëmë bërë kushtë dhe, spaku Kosova mund të jetë një dorë, në kësë situatë keqë që është Shqipënia, mund të jetë një dorë e mirë, për më në kalzu që duke në vetëm në këtë njërë që ne po e kundrështojë. Besoj që dhe
Sa keni me medin e duhun, me pa që qa po do ka anë Shqipnis që nuk është e duhun, dhe nuk po shkon në kapun e duhun, edhe natyrisht dhe të nëzirë që dhe Shqipnin për i kësaj vorblë po shqipnin. Unë e uroj që të bëjmë gjanë e duhun, si të qoftë një më falis për moshën, se për ka shumë tjerë matë vjetër dhe matë ditën se sa unë, po mos mërë një menë piram spaku të shirë, sa është ka bimë punë, të më të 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 kilometra larg qytetit tuaj Gjakovës në Tropoj dhe jeta jonë aty qyteti ka qenë krejtësisht lidhur dhe ndërvarur me valët e Radio Gjakovës, të Radio Prishtinës dhe shumë më të fortë ishin valët e tyre dy radioeve se valët e Radio Tiranës dhe për shkak të gjeografisë dhe për shkak të lidhjeve. Në pranverën e vitit 90 sapo është aprovuar ligji i tradhtisë lart nga ndaj atdheu që quhej ligji i shkeljes kufirit, kam pojtur në qytetin duaj të kushrejnë të mi për 2-3 metë dhe ka qenë një prej ngjarjeve më emocionale që kam ndjerë në jetën time të saj kohë. Në dhjetorët në 90-ës jam angazhuar me mishe me shpirë që të ndohë një ndryshimi ma, bashkë me bashkë kolegë të mi student dhe pedagogë të Universitetit Tiranës. Kemi mendua që ja kemi arritur, në fakt kur shohim pas 30, pas 29 vitesh, kemi arritur shumë gjëra, pavarësisht se në planin kombëtar, bota shqiptare ka avancuar në mënyrë, do më thamë, në mënyrë apolikaptikës, po të gjejë gjallë më të rëndësishme. Aso kohë është artikuluar Kosova Republikë, është Kosova e pavarë, është artikuluar në dhjetërën në dhjetës, dhe kur më përpora në Shqipëri, Shqipërinë zyrtare. Kam qenë i lumtur që për periudha shumë gjata kemi protestuar për në Tiranë e duam Kosovën Republikë. Pastaj angazhimet e mia në këtë çështje janë permanente, të përhershme, qoftë në shtyp, qoftë në shkruar, qoftë në gjithçka tjetër. E falenderoj me shumë zemër Ulonin që u prim ty në nismave avdhëtare, nismave kombëtare dhe kam një fije optimizëm sado që të ndrydhur jemi, në kohë jetojmë në kohë kur shpërdorohemi në mënyrë më të keqe, më të mundshme. Kur shoh djemë si Auloni dhe njerëz që e mbështesin për Shqipërinë, kam edhe shpresë që ka njerëz që e duan Shqipërinë, që e duan kombin shqiptar dhe mund t'i kontribuojnë atyre që ne menduam që i realizuam disi në vitin 90, por fatkesisht domethënë kur lexojmë sot realitetin na duket sikur s'kemi bërë asgjë. E kam përmendur në tryezën e Tiranës që e vajta shqiptare tradicionalisht ka pas lavdi gjenerimin e marrëdhënieve me armiqtarët kryesorë që janë Serbia. Ne nuk e kemi akoma në fjalorin tonë guximin ta përdorim fjalën armiq historik Serbinë dhe Greqinë, për shkak se duam të hiqemi modern para mediave, para njerëzve që i trumbetojnë integrimin. Ne nuk mund të integrohemi kurrë me Serbinë pa kërkuar falje në mënyrë shtërruese udhëheqjeve të saj që Auloni i përmend, janë udhëheqje që kanë qenë pjesë e qeverisjes së Miloševićit. Nuk janë udhëheqje të prodhuar nga një ekip njerëzish që kanë dalë nga një brez tjetër ose nga diçka tjetër. Ka njerëz që i kujtojnë lavdinë e famshme të takimit Tito Enver Hoxha. Ka qenë një nga takimet më të lavdishme të diktatorit tonë. Ka njerëz që kujtojnë takimin e Nanës me Miloševićin në Krejtë. Një takim dhe mëdhenj që u prit në Tiranë nga ndjerja Zëm Hajdari me një protest jashtëzakonshëm në Rinas dhe u detyrua që të merrte një ambulancë dhe të mos zgjidhte rrugën formale për të dalë në Tiranë, por për të marrë parat andej nga Vora për të gjetur një rrugë të ndërmjetshme me dalën Kamës dhe më u kthye në ato zyra që pas disa vitesh do të ikte edhe prej zyre. Pastaj kemi këtë marrëdhënien e qëndrushme Rama Vučić. E përmendën dhe parafozit e mi, dhe ai ka më shumë takime me Vučićin se me gjithë udhëhecit e tjerë të rajonit. Ajo është një lloj binjakëzimi marrëdhënies. Në qoftë se ajo që ngelin mes si Republikë Shtatë Shqipëriat, tani me qenë se Kosova është në një autoritet ndërkombëtar dhe kryesisht në autoritetin e Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, nuk mund të kërkohet që Kosova të jetë pjesë më e Serbisë. Atëherë e kanë filluar nga jugu, e kanë filluar nga Shqipëria dhe nga Maqedonia. Ideja e serbëve për ta bërë atë Jugosllavinë domthonë vazhdon, por tani jo më nga Veriu, siç e kanë pas mbretërinë e parë slovenë, kroatë,
serbe, por tani po fillon nga jugu. Duhet ta ndalim. Duhet ta ndalim me çdo formë, domthon format janë fillimet janë këto tryeze, bisedime, konsultime me njerëz të interesave kombëtar që më mirë se në Gjakov, më mirë se në Shkodër, në Elbasan, Tiranë, më vonë në Prishtinë, në orë kudo të ndalim me tjetër, nuk mund të bëhen për me rritë atë ndërgjeshin kombëtare që u mungon sot njerëzve për shkak se janë pa punë, janë me mendjen për tipun diku në Prishtinë, por harrojnë që po nuk u thamë ndalë këtyre njerëzve që marrin vendime pa pyetur popullin e vet, do të jetë vonë. Kështu që dhe takimi sotshëm besoj se do të shërbejë kësaj nisme që ju populli intelektual i Gjakovës, do më shquar në histori, të merë një iniciativën që në Kosovë kur më mos bisedohet nga zyrtarët e Tiranës pa marrë vendimet e popullit të Kosovës. Nuk festohesh, pijesh një javë të tëra kupa me verë, ku luftohesh me Dardanin.
Këta janë dhe djemë të Zeusit, dhe nuk mundet dhe të katë që kërbim me pushtimi ideologjik apo ekonomik sotit, që minishenjeni e demagogjia o vlesë. Minishenjeni pjesë male e kolegëve, jo, profesorëve, e jo qytetarëve tjeshtë në Tiranë, po profesorëve, do në vizim lirë. Edhe përgjitja është tjeshtë, unë jam Sazangullë, do rikin aeroport Kosovë. Nuk dojë që do dalë për Serbinë, ma shpegon do t'i për, do i pra, me i cunguar, i mbërthyër, i ndaluar, në sakë. Atërë, që shkjo lidhje të treshë, pa gjusë në tjetër tonë, nuk ka vlerë. Ne jemi një, pa profesora Apollonë, nuk ka vlerë të ndajmi me, bolë, në ndalën të tjerë, po të ndajmë vetë, është pa mundur që një kryeministër në reminiscencë të prindërve të gjushëve kujtë bion për i kaja të letat, 21-27, që do në Republikë e 7, është jo në formë ushtarake, jo në formë doktrine, ideologjisë, ata ka një ideologjimë rëmëdhesë. Kanë 36 herë mësymje në dajtë i komi, nga Garashini 830 dhe softë. 36 herë doktrina, plane, si të ardukin për parë, që është fara, që kam gjellë njërzimit. Kjo është fara, të dadane, ilire, shqiptare, dhe, gjithë ku jem qamërija, dhe, pra ta dy, dhe të temi nën popit, qamët edhe tata edhe ju, nga keni mbrojtër, dhe jemi borgjë, historia është ejtë ndryshë, e shkutu nga Rusë, pasaj nga Bulgarë, ta shi nga shkutu nga këto dy akademi të Kinit, që nuk nga eri do të një akademi të Kosova me të kuvenë. Albanologjik etnokulturor, ku përthyvesh veshja shqiptare, jo në pasë, se 4.000 vjetë para Krishtit, gjumleta e varur 4.4 nga e madhja Kuksian me Linda Spajil. Po aty ishe dhe në muzeun e Lurit, ishe qëtimin të ardante, që është Monelë, që ndodhën Luvër dhe në Britanit. Po aty ishe dhe pjesë të veshjeve, 300 veshje në Prisur të Amerikës, veshje shqiptare, ku përullën dhe bëjnë miliona euro fitim me të edhe me, jo vetëm certifikimi, po që është identiteti, krenarie, pra kjo që ne, apo kjo kryeministër, ku kontu në basi sot, dhe që është me gjitha identiteti, krenarie, historie, gjusie, qëfar du mund të quash? Pra, kjo minishenjën që është demagogjitë, se do tëtë, do minishenjën Gjermania me Hollandë, me Beqinë, me Hollandë, që eksportonë në nëndikënë, merë 10.1, në të 0.2, si i mbush në një malë caktuar, në një malë tjetër është 10.2 me 9.8, dhe mbush e një tjetër, po që ose unë jam njësi, dhe Serbia më bje 5, Kosova e ka një, Serbia e bje 10, që më një shenë, kërë edhe preashtohet. Pra, në këto kushtë, zoti kryeministër, këtu nga Gjakova, me këta bura ndërru me këto zonjët, të të themi, pra, që e gabim, e shumë gabim. Përnaj, intelektualet, shqiptarë, në ku do që janë, të shqiptarisë, në sakë, nuk ka të ndarë, Shqipëri, Gjakova, Kosovë, ata dhe burë, përsojnë që gjojtë gjëra është primja, në kuptime është primja, e tonë edhe. I matë ka shëpyrë 10 vjetë mësës në të zonën, vite 35-25, 10 vjetë, më ka rritu me të tëra të dashurinë për Kosovën që atërë, kur ka bimisht disa të rinjë studentë, Kosova ka rastin gjuhë Shqipe, të merë, që është historija unë që në kam suar akademiku sotë, që Kosova plet rastisht gjuhë tonë Shqipe, po si jemi sotë që ata, nësa gjithë Europa në zonë, edhe thotë, që ju, Shqiptarë dhe Shqipritje në dyshe nga ta Shqiptarë të Kosovës, që janë të të merë, që të gjojnë edhe në libra. Kur gjithë historinë, klasë 5, 6, 7, klasë 9, klasë 12, 3% fitët për historinë e Shqipërisë, se në dhe 7, ku komani, që është tipike, njërës Trobojanë, një ujanë, Trobojanë tamë, tipike, heshtër Shqiptarë, i lire, mesjetës e heshtë me 210, e në gjorën 800, e qonë 600, e qonë 200, për që janë ta si Jusinjani, si Kostanini, Prisa, jo këtë në këto nishë, në shkup, si janë rastisht për njerës për mëjnë. Martiri pari, kristianin, martiri, që është martiri nga Dardania, martiri pari, kristianin, pra, të mbledin të daktotin, ata në duon pikrish, jo vetë në pushtim ekonomik, në duon pikrish për atë që është historia e këtyre shkëmbejme, e këtyre troje, e këtyre njerëzve, e këtyre tisteve që në jemi. Pane, do të dhute shumë, ne të jemi kohezion, të jemi të mbledhur, të jemi të prejtishtën ti, sepse një kryeministrë dhe një mbretë qofë, thot i madhi Frojdi, ku Gabon ka frikë, për lumaj popullë që kujton të frikë që i ka. Pra, a i mund të bësi doj, në qofë se ne nuk mërime, nuk temi dy fjallë. Pa ndaj do bëjmë 30 avullina, si kundër bëjmë, për tërë, kjo është libër, pa. Ku ata do mërime në sëri shtari, dhe tu në të libër, është kapitë në parë që histori, patë njësishë. Dhe kemi një
për të përmbledhur nga ajo që bëjmë, punë 44 vjetë për historinë, kapitullin e parë, kapitullin 29, i nderuar që jam në gjenë nafte, di që më thënë që më basit në këtë marrëdhënie Greqi-Shqipëri, apo kur fund Sarajevo, që më basit, me mira dhe miliona ton naftë, fati im që ka punuar pikërisht në trepat e detë, me të huaj, me Amerikanë, fati im, tëse mund tjetë gjëllov naftës, që zonja ime, apo dhe shumë tjerë, nuk e din, e në thonë në njerë, profesor, me ndohë që, e ti shumë mirë, që jam miliona ton naftë, dhe kjo Greqi, pikërisht, kërkon miliona ton dhe naftës, me miliarda anfora, verë që janë me mira vapor të detë të thellë, që është 1200 metrë thellë, me mira histori, faqe të shkujtua dhe të bëna histori, dhe këtë kufimë të histori kryeministë të papem që nga Gjakova, nuk ndarët me vinë mezit para parë, për ndarët me pikë ponderiket, ku kufirë jonë historikë Sazan dhe Risaran, dhe një shumë tongo, atë shkëmba tje, është kufirë historikë, dhe duke qenë kufirë historikë, minimumi është 67-70% ndarje për ne, dhe 20-30 apo maksimumi 35% ndarje për Profuzit. Pa ta, që janë dhe mjeshtrat popullit e Egjeut, që janë popullit Pelas, janë bërë pikërisht në Arbanita si popullit të detit, ku të gjohë fjarë urdhri në naval, në palmi, në tedarim, apo në komanda të shrake, janë fjarë Shqip, gjohë fjarë greqisht, e ka rrenjë Shqip prina, gjitha fjarë navale, përshkak sepse ishin ulejshet e mejtë të specas të hidras, që bënin flotë në shrake, Arbanita që u këtëvër flotë leke 30 për parë. Pra, jemi përbën një pakti, ku ne bolë kemi umë, 320 km/h me disë Vlorës, ose më sakt, me disë Vlorës edhe Korfuzit, apo 8 km/h që umë këtu me disë Malinëzi, apo 1.000 që mundet dhe duan të umbasit në Mitrovis, apo dhe 200 të tjera në Macedoni, ne du të vëmë gjoksi kësa gjere për të mbrojtër. O e mbrojme e di, s'ka kusht tjetë ku që mbrojnë. Mi falim dhe. Me knasi e mbërë pjesë e kësaj tryezë dhe këti kësaj njësme, sepse është një problematikë shumë e madhe, shumë qesuese për jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë komunën shqiptare. Në mënyrë të veçantë ne kemi parë si shqetësim shumë të madh për Kosovën. Dhe pse pikërisht tani? Të kthejmë pak në mbrapa në retrospektivë, sa herë që të majtët kanë ardhur në pushtet në Shqipëri, çfarë kanë marrë deri më sot, fatkeqësisht kanë qenë e keqja e komunës shqiptare. Sepse kanë menduar për ndarjen e komunës shqiptare, asnjëherë për bashkimin. Gjithë çfarë kanë folur, çfarë kanë bërë, ka qenë vetëm demagogji. Pa qysh në ditën e themelimit tyre, të cilën e kanë prinj Jugoslavët, ka qenë në platformën e tyre, zotri, ne do i bjemi pushtet, por Kosovën me Kosovën nuk keni punë. Dhe kjo ka qenë pazari tyre, e thënë edhe prej drejtuesve të partisë dhe të qetave partizanëve të asaj kohe. Kosova nuk do të mbjetet më me Shqipërinë. Pra, fatkeqësisht po e them edhe një herë, sa herë majta ka ardhur në pushtet, çështja kombëtare ka qenë në plan të dytë. Fatkeqësisht, të majtë që kanë drejtuar Shqipëri, të cilët ndërtuan në një nga sistemet më kriminale që kanë njohur Evropa ndoshta edhe bota, formuan diktaturën më të egër, më çnjerëzore që kanë njohur njerëzimi, fatkeqësisht gjetën përkrahje edhe në Kosovë. Pra, edhe këtu levat e tyre. Qa ka vujtë Kosova nga majta dire e punë, që është me masakën e Tivari, që nuk harrojtë, është një plagë shumë e hildhë në historinë e komunës shqiptarë, të cilit 4.200 djemë nanash kosovarë kalunë gjitha të rojës shqiptare, pa u dalë kush për para, me thanë, morë ku shkojnë, morë djemë, vetëm nanat e shkreta shkodrane, me lëtë nërsy, me mafeza, të ju thanë, këthejnë, morë djemë, që është do këthejnë më kur, nën hyqmin e uhiqjes komuniste shqiptare. E njëta platformë po vazhdon edhe sot. Fatkesisht po vazhdon edhe sot. Po tentohet të vendoset për Kosovën pa pjesëmarrjen e Kosovës. Kjo ne kemi ngritur më të madhe, që në ditën e parë, detyrimin e parë, nuk do të lejohet. Dhe unë për këtë falenderoj shumë zotin Kalaja, që ju dhurova Gjakovës, mas Tiranës, Shkodrës dhe Elbasanit, sepse jam i bindur se gjithë pjesëmarrja sot e këtyre burrave dhe grave shumë të zgjuar, intelektual, me peshë në mendimin kombëtar shqiptar, do t'i japë efektin e saj. Dikur dhe të dëgjoj, në qëse kanë më në kohë dhe të dëgjoj. Unë, biles, do t'i bëj një thirje nga kjo të rezë, këministit të arshëm të Kosovës, zotri në ruar, veni kusht e diramës, hiqë traun zotri, një, bashko doganën Kosovë Shqipëri, që të bashkohet tregu zotri, të bashkohet ekonomi, nuk janë pak, por Kosovë Shqipëri së bashku bëhen 5 milion konsumatorë.
Do të dalte ajo e miku tim nga Kuksi, që ishtë tha që ne jemi komplet në disa vantaj me Serbin, 5 milion nuk e në pak. Të mnidhën dhe të tirë, i bëjmë një farë balance. Pra, për mu dhe ishën kushte bazë, bazike. Në qofë se ti tëmë zëtri, që të bashkot komi shqiptarë, hiqë traun që vune patrinësisht. U hoqë kloni, u hoqë në tërët me gjemba, vendosi traun e zëtri e jone. Dhe bashkot do ganën zëtri. As i gjërës është bërë për bashkimin do ganën. As i gjërës është bërë. E dhe të pak të mire që u hoqën, janë shkatru komplet. Një zyrë do ganën e durës, nuk e di a funksionu me qëra a pa qëra, dhe një shërbim i përbashkët, si që kemi me Malinezi tash 10-15 vjet, është bërë në Kukës, mas 500.000 peripecish është bërë. Edhe ai nuk di se po funksionon. Mungon dëshira zotëri. Pra jemi bindur mungon dëshira. Sa më parë të bashkohet dogana dhe të kemi bashkim fiskal. Bashkim fiskal, që të thotë, njohet dokumenteve fiskale, njohet dokumenteve certifikata origjine, certifikata fitosanitare e të tjera. Hiqen barrierat. Të bashkohet tregu, atëherë bashkohet komi shqiptarë, dhe mos ta ketë kushtagrin të marrë atributet e të parit komit, askush. Komi shqiptarë ka personalitete, ka mene të ndritura, të cilat gjithmonë ju kanë gjithë komi shqiptarë, shpesoj dhe kësaj rrallët i gjinën. Kjo është qeshe shumë malore, si që është qeshe shumë malore, problemi i kufivit me Greqin. Kufivit me Greqin, e shpjegoj shumë bukur profesorit. Edhe një herë nuk ka shumë kohë, sepse siç tha Loni, na është marrë kohë që tepër ne, por gjithsesi ishte pjesë e rëndësishme të jemi sot në këtë panel. Kalle Karlovitin, respekt gjithë. Ne kufirit, po vetë pra atë. I falenderoj të gjithë ata që me fjalën e tyre e lavdun Gjakovën dhe neve si Lipica të lëvizjes suaj. E fjalën po thullë që duhet me jo mishë me një mërtu, po dhe me forë një shka për të, me ndorë kaqit, vërbëtari ka hershëm, kandidat për PhD në shkencët për kaqëse, urdo me tërë. Parë që kam do të afrë që po plasëm. Unë dashka me qimësuj vetëm këto vitet e fundit që është bo apo nuk është bo në ngrejacion Kosovë-Shqipëri me gjitha ato prëmtime, me gjitha ato takime, me gjitha ato koreografi, me gjitha teatr me gjitha teatr i cili përfundoj konduket ta shpeta dhe zdo kemi gjithat shpres pa bazume sepse gjithë kohën u premtu, u bon marveshtje, u nënshkrum dhe asë njën nuk realizim dhe nësa. Dhe do të kemi të bojmë me Kosovën, me qeverinë e Kosovës dhe me qeverinë shqiptare. Dhe Zoti Rama ka afinitet për datët, dhe thot ka afinitet për art, dhe e shëndroj krejtë ato në një krejtë ato takime, e shëndroj në një skem të madhë të vëndër, po që në ndere si Kosovë në një nuk përfitu në të gjë. Unë doke që Asarum Mingo, se i kemi drejtore në Kosovës, në Asarum Mingo në zë ka realizu që e ka përndu në ashtë të vazhjet të vëndërës. Nëse vazhdojt me këtë dinamik të mos realizimit bilet për marveshjeve të cilat janë protokollare, janë zhëtare, janë bëmë publikisht, atëherë shumë gjana duhet me i revidu, shumë gjana duhet me i rishqyqyri dhe shumë marveshje duhet nështë ta me i bëhë prej skarën dhe për rishqyqyri. Pra mujt me pas një grimë sigurit që mund në mbush pakës me entuziasën. I kemë mandej në vëni taksën e autostrades, taksën e rrugës, dhe
u gjendëm në një pozitë shumë interesante, në mos me thonë idiotike, përshkak se na përshat rrugë, përshat thyre të kufinit, përshat, si me thonë, fillim dhe të një një bashkimit, kem bo shumë, nuk kem bo pak. Dhe të kreta e shumë, bo, kreta e insistim ka qenë i qajon, ishin të interesun, jetësisht që të ndodhin këto elemente fillestare, dhe të mos përfilet një një kuprinje, dhe të mos përfilet një vendalim ose vend i asaj që sot jënë bo gjitha ndenjë për rrugën e kombi. Ash, dhe pytja cila është kjo rruga e kombi? Si mund të qojnë për rrugën e kombi, kër mas pafti gjysa e ma të evre e kombi, nuk përfitan të saj. Në vetë me rrugë e tatu me së rrugë e që të qënë kësot, asë me me që të njënë, asë me me nëzi, asë me rëgjënë. Pra dhe unë uroj që kjo njësë shumë mirë, kjo njësë me e mërgullushme të vazhdoj dhe të shoj shtatë në të dy anë të kufinë që mos shofa i kufinë dhe nësë jenë bile rezultatën dhe para të prekshme. Me dhe karata nuk kemi fortë përvojtë mirë. Kamësi pase gane, kur pa prit pa kujtu, që thëmë përkundër që une i marë më rezervë, thanët të tëne, dollë mini shëngeni. Mini shëngeni, një emër i trilun, i imaginun, do më thonë, përgatitja parë që sërbet të dollë në detë. Sërbet të dollë në detë. Mirëve, nësi je kryetar shteti, je kryeministër, shiko pak historinë. E di që lukta parë botënore kryë, shpërtheu mund për që portin e Durrësit, e di që një imperatorisi Austro-Ugaria u shkri mu për mbrojtje të këtyne anëve dëtare, për cilat që ti ende pretendon, kush jemi na, shkëmënojnë për një për do të mira që ne i sjellë paraqitje publike apo të ardhurat të ndryshme, atëherë nuk guxojnë që të lejojnë që të na shkelet atë dheu, digniteti, historia e gjitha në rrallë. Mirë së dërshëm, Unioni me Jugoslavi dështoj, fatë bashkësisht dështoj, nuk o që është e Rusis, aty është Amerika. Ta është i Unioni, për sëri këtë dënë më na unifiku, më në njësu me Serbin, jo, nuk ka. I bojnë të pala, prej Gjakovës, nërgohën nga kjo ide e marë, jep të reqen nga kjo ide e marë edhe thuj Vučićit, mirë popshim herëve tjera. Ndërë. Imi në këtë moment kryq historik, nga që vinë nga pjesa ambën, se dhe kjo pjesë tjetër ka një shijet e zezme shqiptarë, por historikisht dhjetë që aksionet e këtila kanë ardhë historikisht nga Kosova në drejtim Shqipëris, po jam shumë i lumtur që kësaj rrade është drejtimi i kundërt, por që tash i kanë gjetë pikërisht, po më dhe këtu në Gjakovë, një ambjent që si pas mendimit tim është pikërisht vendi me i përshtashem kur dëshoni të gjeni një mendim të meqër, apo një përkrahi të meqër. Kjo për shqiptarët djeli linë në prendim është me sigurini metaforë, me ndohet në sistemin shqiptarë, që dhe thotë ka një, dhe me hanë rëdullohet, është një farë rëtullimi ku djeli është dika, ka, është shpetimi. Historikisht dihet që shpetimi ynë ka qenë ka Shtetet e Bashkuarët Amerikës dhe Europa, dhe si të atyrë neve arritëm të kemi, dhe më thamë, ndonë se 5 pjesë të cëptuara, të sekatuara, historikisht me padrejtësi, por me gjithat e të kemi të gjalla, dhe të kemi një shtetë amë që pastaj edhe u formua dhe një shtetë i tjetër, shtetë i Kosovës. Por fatkesisht ndodhe diqka që si pas mendimit e më është shumë e trishtuashme. Ndodhe nga se kësë sistem filloj të shkatrohet. Një sistem,
themin i trupnjeri ju, tani e trejtoj një profesionale shkencore. Ka një gjatësi në qoftë se aji përballon rreziqeve të jashtme dhe sistemi dhe veçkatrimit. Është qudi shumë e madhe që kësaj radhe armiku, kështu shekullori juni edhe zeli veçkatrimit. Na futi mirë veçkatruse marrjen, grabitjen, glaberimin e mes 9-8.000 hektarëve tokë dhe në mënyrë të pakthyrë. Dhe tani na thonë zjedhe dy alternativa. E dënë ta marrë syrin apo dënë ta marrë kamën? Dënë ta marrë ty pjesët 15% shëtëvërjut, apo dënë ta marrë sistemin kushtetotar që t'jesht t'ingumflatër mështë marrë shfrim kursi shtetë i lirë. Jo zëtri, neve shtetet e bashkuarat Amerikës, si flamurtarët të liris tonë, dhe shtetet shtotenatës, në adhan lirin pikisht me këta kufi dhe këta kufi janë të patë zënushëm. Edhe zëti Rama, edhe zëti Vučići, edhe zëti Thaçi, le ta dinë mirë fitësisht se këta kufi janë të pakontestueshëm. Dhe për këta kufi na do të kemi këmbgulje deri në pikën e fundit. Mos them për kurfarë lëngu, as kurfarë ide, por po them se sot është koha e një intelektualizmi nga se sistemi, saktësia sistemit, qëndrueshmëria sistemi varet nga mençuria e tij. Rastësisht jam bashkëtemelues i Institutit Alp Shkenca, është menduar që të formohet truli kombëtar. Besoj që keni dëgjuar që ekziston një tru kombëtar i quajtur Alp Shkencë, që mbajmë neve aktivitete shkencore, por qëllimi ishte që të bashkojmë trurin kombëtar me shpresë që ky trur pastaj do të riorganizojë edhe pjesë tjera të trupit të tij. Në këtë kontekst mendojmë që duke përfunduar këto 3 minutat e mi, të japim 2 qëndrime të paluhatshme. Duke ju bashkangjitur idesë juaj do të thotë kundër Schengenit, idesë Schengenit famkeq, bukurzi, themi që dy gjëra bërojnë. Dy gjëra janë shumë konstante dhe paluhatura nga Kosova dhe Gjakova. Një, nuk ka më coptim as të syrit, as të këmbës, amputim të qëfar do të mundshëm. Integriteti kombëtar, integriteti teritorial geografik i Kosovës dhe shtetësia Kosovës do tjetë aty ku na e kemi verifikuar, na kanë verifikuar pikrisht edhe kështu njërë legjitime, njërë do më thanë edhe organizatat kompetente juridike. E kemi prapa vinë në shtetet të bashkuarat Amerikës që thonë që në asnjë mënyrë nuk kemi të obliguar të falim asnjë centimetër katrorë. Dhe këta zëtri tani bëjnë me harta, me kështu luajnë me kompase, me geografi, dhe kjo loje të tërë është loje turpshme. Është loje cila është imponim, është vetë shkatëruse nga sistemi brendshëm i cili me siguri punimet nga jashtë. Dhe në këte kontest, për që dini gjithmonë, unë jam shkencëtar, por si politikam jenë generacioni 3 që kemi luftuar shumë, disa prej babalarve kanë ndekë për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Prandaj në këte kontest të jemi që tashi, për që ndjetërisht Vučići kërkon bashkimin e Kosovës me Shqipëri. Njërë ironika e kërkon një co, ndoshta një pjesë minimale të Kosovës, bashkimin me ashtu, dhe tani jo rekomnisimin në kombe të bashkuara, por në Shqipëri në cënguar. Ato lojna nuk i jemi qasë të menqër, sa nuk i pranojmë dhëtë. Prandaj nuk pranojmë kur farë Shqipërinë e dim ne ta formojmë vetë. Spare donë shtetin e forcuar me integritet territorial dhe kushtetutarë të Kosovës dhe pasi ta forcojmë, përse në njërë graduale, njërë automatike konsiderojë që mësë mbetet vetëm në betarë, por qitë ta forma tjera të bashkimit të realizohen të cilat neve në dhe në Europa. Falim dhe. Ka një prababit të sartumë. Për fatë të keçtojmë, prapa politiqarëve të Beogradit qëndronë Akademia Shkencave. Dhe ata nuk marrin veprime të rastësishme. Njerëzit e politikës shqiptare marrin iniciativa në kokën e vetë, prapa të cire nuk qëndronë askush, asnjë mendin dritur. Dhe e kom thonë disa e në trejzat të partike. Në momenti kër është në shkru kapitullimi i Serbisë, me dhe që shorë në tendat atje në Maqedoni,
Serbia është mbledhur në Akademinë e Shkencave dhe ka thonë çka tani e tutje. Dhe na në librat e planifikimeve strategjike e cituam shpesh një plak kinez që li para mija mija vjetëve Tan Tzu thot për me mujt kundërshtarin duhet ta njohësh mirë dhe të jetën po dhe pak edhe kundërshtarin. Ne kemi problem sepse na asnjë fitore nuk kemi me e bo që se nuk të ta njohësh mirë dhe të jetën njështë jetë anë othiqen po edhe me njohë kundërshtarin. Serbia ka plane strategjike për të të teritorë. Kur nuk të tje këdorë? Dhe na nuk duhet jemi na imi thonë Serbis njetë nga si Kosovë, njetë nga si Shqipëri, hek një dorë për pretendive t'juja. Së është ironike, ata nuk do t'hjekin. Por na duhet t'i ndalim, si t'i ndalim atë. Na duhet t'i treguem udhëhesve tonë. Ante drinit, si e thotë, sa doja ka dhe këpen drinit. Që tani juridikisht e kemi dy shtetë, të pranuara në tërë kompërështë. 160 shtetet botës e ka një Kosovë, për shemë nga Libina. Qka kërkojnë politiqatës e Shqipërisë? Në atë se të luftojnë që ta fuqizohen shtetësinë e Kosovës, politiqarët e Shqipërisë bojnë eksperiment. Dhe këto janë të flertuara, më fanë një shprehe, nga Beogradi. Nuk thomëni që kanë, e kanë zotiqujtë traftarë, po është naivitet, është pa pjekuri, është pa dituri. Dhe dikush në ishtë të dishu pasaj kratarë, se s'mon të kukush me justifiku me dhe më pani se se kom di që kam dohë. Por qëfar shënkje një marë puna, kje marë e veshtin e cjeftës, pani që pe parafrazetash, që e da një rrë për të fitë të agrimit, o është marë e veshtë e ndështjetë të prirë rrëmës, po kusho ka të nërë në bëtë rektinë më zveti mi hapë ku fitë. Kosovë e Shqipni ma sporë. Dhe nga furtëm një Gratska, dhe themi e di shka so ka funksionatet mirë në vertë bërë nga memorandume të bashkëpunimit e ekonomisë të lirë të këtora Kosovë-Shqipni. Oshte pas sensë, sepse t'i kushtë në Evropë qesh, sa të përqishmar për të burë avet e njërë dhe e ka nënshkru, jënë nënshkru së të marë veshtes të trektisë e lirë. Egziston dokumentin. Dhe këto për kushtë në Shqipni se a thot kryeministit Shqipërisë. Asë këlejnë, po të ke fundit, si Kosovë. Neve si shteti Kosovës, mund të flasim fort për pretendime tona që i përmeni profesorin të rume tjetë akademiku, po Shqipëria mund të bërë një marevishtet të tjetë. Shaj për këtë Kosovës, ne si miqë, si bashkë, si vlazëri, si bashkombas, do t'i themi shqiqani sepse eksistan marevishtet. Mu zbërni se gabime se kjesht dikush. Po kusht të ndalon ti me bërë? Tretë i tje në Serbi, kush e ka ndalu dhe i tash? Por Serbia nuk e ka halin aty, e përmanën të kolegët para pra. Serbia ka halin me realizu pretendime historike të që përdojmë që të tjeve, e cila është kam e këtë ku. Dhe ata nuk e kanë problem Kosovë. Më së të frejmanë për Mitrovicën për kolegët. Ska kur për halin Serbia për Mitrovicën. Po krejt shtjetë që njëve nga përprajnë kanë investu 15 herë ma tje përse kushton krejt Mitrovica Grumut me krejt aparësërin në toksore ka investu në Serbi me rishimi në Shqiqani sa miljarda dolar ka fut Kina, sa Turqia, sa Gjermania, sa Anglia, sa Amerika kushton pokën për Mitrovica po mundet me ndohë tragedia që na shpeshe gjaka rrhajgjoksat ta bartin problemin Shqiptaro-Serb në dusë, që e tha farinjë. Dhe mundin ta bartin që se për këti qarton të në gabu. Të bartet problemin dhe të plitet se ku i ta kënë Shkodra e sa Serb jenë në firë e sa jo në Korsh, a Kosova do të nalën diku këtu dhe do të këtu ta shunalim na. Dhe krejt për fund, i lusin postaqërisht njerëzit e politikës të Shqipërisë. Nëse do një me në ndimu, ndimonani në njohin e Kosovës, në këmjën e Kosovës, dhe adhe të ndimuemi në mezveti që të nalut Evropa me hinë e Romë, e jo në përshëngjena Balkanikë. Dalja e Serbisë në detë.
rrugë e kombit mbetet vetëm kjo që lidhë Kosovën me Shqipërinë Veriore e tutje me qëndërare e jugore. Unë s'pari e shohë të drejtë këtë nismë për shkak të ardhjes në Gjakovë që ka një histori të këtyre kontakteve të më hershme, vëzrit Frashëri dërguan dhëndrin e tërë Morat Bek Toptani, është djali Seid Sermedin Toptani, a i quhur i flamurin Panteonin Frances, atje i kam varuar studimet, a i që hapit parën shkollës Qipe në Tiran, në shtëpinë vetë dhe i paguaj edhe mësuesi. Person tjetër me rëndësi që ka vizituar Gjakovën dhe ka kërkuar autorizimet veçanta është Mithat Bej Frashi i ri që erdhi në Kosovë në kushtet e luftës botërore, fundi 17-s, fillimi 18-s, vizitoi Mitrovicën, u ndal të disa buletin dhe erdhi këndej. Këtu mbi Gjakovë dhe me deçanit Gjakovës mori kontakt me Bëremcurin, Bedri Bekmejanin dhe autorizimet shkrimore të përfaqësimit të interesave shqiptare në atë Shqipëri që quhej etnike. Dihet lufta e madhe që ka bërë në konferencën e Versailles dhe gjitha ato që Gjakovës i dhën vendin e merituar. Nuk ishte e rastit as përpjekja Austro-Hungarisë që në Gjakovë e bëri shpallin e Shqipërisë së vërtet në cilin të Mitrovica, Vuçtërna, Gjelani e tjerë. Dihet kjo është bërë me ceremonie dhe fetare në kishën e katolike të Gjakovës, po edhe në gjamin e Hadumit që gabimisht a i raportu si thët në gjamin Hamidije. E kanë gatruar me Sultan Hamidin duke mënduar sa e në të tëj, e jo Suleiman e të ndihë Hadumaga. Aty pra u shpallë kjo Shqipëri për të cilën, gjithë këta zotni, po shprehen, se është brenga jone madhe, po preket organizmi gjallë i kombit e Abdheu Shqetar. Nësë një kombinim politik, nësë një modalitet të dizajnimit të kufive të Balkanit, Kosova nuk gudzën të anashkallohet, të mohohet, nuk e jep askujt të drejtën populli Kosovës, që në një fardore ka peshen e madhe në krijimin dhe njohjen e pavarësisë së Kosovës. Jo rastisht Ismail Qemali mori isa buletinin, andaj mori Abdullah Efendiu Karagdion, jo ky profesori i anglishtes, por gjyshi i tij që ishte përkthys i isa buletinit edhe i antarëve të tjerë delegacionit në Londër. Pra, bëhet fjalë për një qytet tepër të rëndësishëm që e tund Istanbulin shumë herë. Bëhet fjalë për lidhjen e re shqiptare të Gjakovës, nga cilat doli qeveria e parë kombëtare shqiptare. Dhe e qeveri organizoi ushtrin dhe marshoi në Mitrovicë, Jeni Pazar e Jugbashkun edhe vëzërit e Jugut atje, të organizuar nga Abdyl Frashë, janë 4 trupa armata që funksionojnë në mprojtet vendit. Ne në mbetët të përshëndetim këtë nisë, ne nuk do të pengojmë zhvillimin e bisedimeve Shqipëri-Serbi, se Serbi në Evropa, për dhe në të fusë në Evropë, që t'i dhurej miljarda tjerë se përmendi Zoti Malush. Nuk kemi ne ata që kërkojmë. Donë Serbin të angrisin dhe të shëndrojnë shtyllën e Balkanit. Këte e bëjnë në damin e shqiptarë. Ne mësë pari, do mësë do, duhet të bëjmë integrimin socio-kulturor dhe kombëtar të shqiptarë. Pa u kry kë proces, kur farë integrimi, kur farë shëngenis mund tjetë. Askush nuk mund të shkelë sovranin popull, dhe të luaj me fatin tonë apo të flasë në emër të Kosovës. Është subjekt shtetëror me të drejtat plotë.
pavarësisht që s'na kanë njoftuar. Ju faleminderit. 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 Po, flamur e di edhe po. Më pëlqen ky slogan i aktualitetit, sepse ne shqiptarët do të nisemi nga perëndimi në çdo aspekt zhvillimor, qoftë politik, kulturor, ekonomik, por do të thoja që mos ta zbejmë krenarinë tonë të unisë nga pelazgët, ilerët, arbërorët i shqiptarët, sepse ishëm pikrish në shqiptarët që rrezatuan për perëndimin dhe i dhanë qytetrimin perëndimit. Kështu që ju falenderoj për fjalën. Ti të ndërë shumë për përqenë. Edhe që për ndu të kemi shtë aprasysh. Aktualitetit për në të rëkën që shumë i rëndësishëm është në kitë. Ka ja prova me shekuj që aty ka qenë edhe është këtë i më. Për qashtin e Shengenit, së thot, fjalia e parë, masi që u pëngun hapja negociatave e Shqipnis me Macedoninë e Veriut, ishte të ke bom një gabim, të cilat jërë vende shumë të rëndësishme, edhe ju lutëm të shikon një hartë. Harta, vendet të cilat mirë si porta e Evropës. Nisma, që pa më lushi, me që se një Pipogradit është rëndësishme, nuk vetë Pipogradit, është rëndësishme, edhe pëse zë vetë Pipogradit. Jugoslavinë e bërë, është mirë Jugoslavia Versajt, e ka themelu Franca, një spektarë ka që, e dhe Shengenin vështu i njësu Franca. Parë tri dite du një rajant, që në reformin, reformimin e teza evropiane, për vijit i shtetet, 5 shtetet e Balkanit përëndimor, me ilonës një grup, i pas disa benefite, për nga Evropa, Bërbeja, nështë atyra manizin Serbija me shku nga ato apë atyre. Kjo është, si me thonë, pak politikë të cilët përhijas ati definicionit polemike Serbija, sa që përmenë shumë, i ypët dy pari të drejtë. Edhe përdorët për përbëndën shumë nga ana e shërbimeve pa drejtën e fojnë drejtë në përmjët të njësërën. Mirë po, si grupë intelektual, që përshëndës me zëtim në pëllon basje, sa zëngurin e tjerë, o mirë me gjithë ju me bë një kontakt gjithësësi me edhi ramën, me atë rëgu që neve për nëndodhe që lider të nuk të din gjithësërën. Nuk të din kanunin që këtërën, dhe të platforma që për përshëritën. Dhe kërëzimi i këfive, rolin e pashkët flasjet është përdojrë në bimje nësën e në nëmdeshin të sa pashkët optanin. Fjallë e përgjimit kufive. Rolin e përsheve se bajanosit, që përdojrë pashkët flasjet, e sa pashkët optanin përdojrë dimër edhe ori që përdojrë në Shqipnisë. Neve, në më thërë liderët, ja du të me pas të ishë shqiptarët mirë njësër janë, ja në të mësojnë njësër mirë, ka nevoj për këshillët e njëja. Shumë bakte që më ashtë në shku me kërku të akim një herë, dy herë, tri herë, se sa me dalje për gazetën. Se disa dalje për gazetën, dishka, dishysh, edhe shtitë tremë, edhe bëhë që një venë, atë duha përdojnë shqiptarët, atë sërdojnë. Ka është përse për mirë koptani, së të do thonë. E sa përket të një fja, sa përket Kosovës, edhe Shqipnis, sa ma shumë që, sa ma tepa që përmenim në bashkimin, për dhe të ashtë nuk dhjetë sa bojmë dëmë, sa bojmë dëmi. Unë e përtona ma tezën e guzohet që të ajo ka qenë e shekullë të kalumë. Ne apdojtë më shku si dy shtetën të unifikume në bashkimin e Evropiane. A, tërë e bojmë bashkimin. Me së burë zëtnu, aja, e vërtet një përshëta, edhe vërqicje. Sentenca këti takimit është se iniciativa të njësë më të serë për rinë në përmjet Tiranës.
këtu është esenca që më ndjell sot. Në këni arë në Gjakovën e elitave politike, kombëtare, arsimore, vendetare. Keni bërë shumë mirë, dhe ne vëllezërve tanë nga Tirana mund të themë dhe këtë fjalim. Për Abdullah Pashdrenin që ka këtu varin, që mori në mbrojtje Maxhar Pashën, mund t'ja bëjmë edhe ati vllau pastart në Tiranë, një gjë të tillë, sepse ne kemi shporur Serbinë nga Kosova duke derë gjak dhe janë qindra e mira, djem e vajza të rëmë për liri edhe nga qytetë Gjakovës. Prandaj këto nismë e Serbisë që në rinë nga Tirana, do të duhe një herë dhe përgjithmonë të themi ndalë dhe asë më guzoj Tirana të meret me nismë atila. Unë jam shkrimtar në profesion, edhe profesor Gjulli Dresis, kjo më bërë që të vijë dhe të marë fjallë. Ju falenderit ju e si vëzë nga Tiranë dhe uroj që të takohemi për të mira dhe ju për kësi kriza edhe për kësi tendenca të mërështë. Falenderit, përshëndetje për të gjithë. Unë gjithmonë kam thënë se politikat e bashkimit mes popujve të ndarë tragikisht, padrejtësisht nga politikat e mëdhaja dhe nga politikat harbute të fqinjive tanë, pra bashkimin e popujve më së miri e bëjmë vetë njerëzit. Sepse as diplomacia dhe as politikat, qoftë ndore, qoftë huaja, as njerë nuk kanë treguar në historinë as të afërt, as të dhe të largët, se din t'i bashkoj njerëzit, se din të vendosim paqe mbi virtytet dhe mbi seriozitetin e atyre kauzave për cilat ne sot flasim, përpëlitemi, përjetojmë ngërçet të tilla. Me që këtu folë shumë në lidhje me temën për cilën po bisedojmë, unë personalisht jam gjyqtare, prandaj do doja që ndoshta të tangentoja një çështje tjetër që po ashtu lidhet me bashkimin e shqiptarëve. Në vitin 1972 është bërë një kongres i drejtë shkrimit, i cili për fat të keq po ashtu pati një përbërje shumë të madhe të demagogjisë politike, e cila merte rënë nga jugu i Shqipërisë, dhe ku gjyqtarët, pavarësisht se do duhet të mbronin profesionin e tyre, do më thënë kauzën profesionale, ata prapse prapu dorëzuan nga presioni politikës. Kështu që gjenishtë se kemi mbetur shumë bërqë. Ka njërë sot që duke dashur t'i frynë zjarrit ndarës, thonë, shqiptarët e Shqipërisë kanë gjuhë tjetër, shqiptarët e Kosovës kanë gjuhë tjetër. Dhe kjo politikë ndarëse, jo vetëm që fillon dhe argumentohet duke kapur çështjet në cilat ne vërtet, dy dialektet tona kanë fjalë sinonimike të ndryshme nga njëra tjetra, por për çudi dy akademi tona vinë dhe nuk e dinë se në Evropë janë shikuar me dhjetra dhe me dhjetra procese, me dhjetra dhe me dhjetra vendime, ndërsa ne shqiptarët nuk e rishikojmë dot një kongres i cili... Kjo ardhje e ime është madhështore për mua, me të mendoj kush ka bërë, për shkak se është ide e shkëlqyeshme, se nismat që shtu fillojnë, të pastaj me zhvillime sipër, ato edhe marrin hapat e duhur. Kjo për mua është një gëzim që kemi fillu me qenë sensori të të këqijave që përën gjasë. E të këqijat e në kavim nga gjitha anë. Ne, para prakish, kisha dëshëru që të gjejim forma të bashkëpunimit si që është kë, edhe të tjera. Por, para prakisht, kisha dashë që shqiptarët në tërë botë, ku do që janë, me komunikimit të ngërësje, të shqyqojnë shka i bashkanë, jo shka i lërëbë. Kjo, për ne, është e domosdoshme në momentin historik këndodhën, dhe nuk kemi nevoj për në shqyqu ndë një ta thënë, dhe një verë të vogën që po apërjetojmë, por të shqyqojmë që shta hjegjë. E, i kresht që këtë të bimë, që atë verë është për përmërë hjegjë. Pa përësishtë.
pavarësisht që në shqeqim të parë duket kretë ndryshe, është më dhashtore. Faleminderit. Sokol Dëbrune, vërbimtar shqipëqar, i dënuar politik, me një bagazh të madh, edhe vetë fjalët e tha këto. Tash e ka fjalën Gjiriku. Pjesëmarrjet, kjo treze ka qëllimin që të parafrojmë ndihmën, të parafrojmë debatet, të parafrojmë synimet e përbashkëta që kemi si shqiptar. Unë mendoj se për të parafrojmë këto, s'pare duhet me ekzistu një bashkëpunim politik dhe një bashkëpunim juridik mes dy shteteve tona, Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës. Sot kemi rreth thubut, se janë rreth 50 marrëveshje të nënshkruara, por të cilat nuk po zbatohen as pak. Ato marrëveshje po ngelin në sektor dhe ne nuk po dimë çfarë po ndodh. Pra janë marrëveshje fiktive. Si element i parë duhet të zbatohen ato marrëveshje që janë nënshkruar. Kjo është elementi i parë. Elementi i dytë në këtë fazë të shkurt duhet të jetë bashkëpunimi diplomatik. Shqipëria dhe Kosova kanë mungesë kapacitetet diplomatike, qoftë në potencialin njerëzor, por edhe infrastrukturor. Prandaj duhet që ambasadat e Shqipërisë dhe ambasadat e Kosovës ta luajnë një rend aty ku ata kanë na ndihmojnë neve, na ofrojnë shërbime të mira diplomatike, aty ku mund të japim ne kontribut, se jemi pak më të kufizuar për shkak të telefonave, mund t'i ofrojmë ne atyre. Pra Shqipëria duhet ta ketë një synim që t'i jashtojë njohje Kosovës, ta mbrojë Kosovën diplomatikisht, ashtu si punon për Republikën e Shqipërisë. Kjo duhet të jetë synimi i dytë, pra për afrimin diplomatik. Pjesët tjera janë ka shumë, po për shemb kemi një mungesë teksuar në të drejtën e punësimit. Sot një shqiptar i Kosovës ose një qytetar i Kosovës apo anasjellës nuk mund të punojë në mënyrë të lirë në Tiranë të zonë, apo në Prishtinë. Duhet juridikisht duhet të kërcoj dokumenta, ashtu si një holandez apo një turk apo një kines. E këto gjëra mund të eliminojmë. Pse për shembull mos njihen diplomat e Shqipërisë në Kosovë ose diplomat e Kosovës në Shqipëri? Po nuk njihen sepse sistemi juridik edhe kurrikulat nuk janë parafruara. Po të jenë të parafruara, to do të njihen. Prandaj janë disa hapa që duhet të bëj. Ne jemi të busur këtu, po edhe të tjerë para nesh, të tjerë pas nesh do mundonin që të parafrojnë këto gjëra, pra elementi i parë është bashkëpunimi juridik dhe bashkëpunimi politik. Po ashtu edhe bashkëpunimi kulturor për parafot si vetëm më thënë, më shumë ka bëhet bashkëpunimi kulturor në vitet 70-80, mes universitetet tonë, mes shoqive kulturore tonë, se sot tani. Kjo është një lloj tragedie për mendimin tim. Sot universitetet, kuadrat akademik nuk njihen me zëri, studentat nuk shkëmbehen, është numri i vogël i shumicës së studentëve. Ka disa që janë në Universitet të Tiranës, por askush nga Tirana ose shumë pak vinë në studiu në Gjakovë ose në Prizren ose në Prishtinë. Edhe kjo nuk në asjedhë një situatë ku nuk njithëm i në dërnë e zeti. Pra, janë këto hapa që duhet të bëjmë, ju falenderoj për pjesëmarrje, ju falenderoj. Në terminin prej orës 5 dhe në orën 7, dhe nuk mundën pa ja japë fjallën, dhe përse është fundi, nuk mundën pa ja japë fjallën me doktor Besnik Bordit, i cili ka qenë facilitator dhe donator i këti manifestimi, urdojnë, doktor Besnik. Dokumentet antishqiptare nuk janë kalëvër, ato dhe të mjënë në bykur, dhe rinë gjallën në ndimen përkesisht të rejlinjës. Ju falenderoj. Ju falenderoj të gjithë, fajnë. Si që tha edhe profesor Rushdiu, kishim 120 minuta në dispozicion, kanë marrë fjallë në dikuta i 22 diskutantë, të sekretaria që kemi neve që e kemi marrë dhe vete ka Tirana, kanë bajtër shënim diskutime dhe gjitha diskutime tuaja janë edhe të regjistruar në video, kur ne do t'i shpërdajmë gradualisht. Unë ju falenderoj shumë sparit për mbi të pritëm, sepse ne zgjollëm në qytetin e Gjakovës të parën pas tre lëvizjeve të rëndësishme që kemi bërë në Tiranë. Do t'ju thoja që nuk do t'a lejmë këtë njësëm në mes, ne do t'a vazhdojmë edhe në qytetet tjera, dhe sigurisht që ne në përfundim të këtyre tryezave do t'thrasim një tryezë të madhe në gjithë qytetet dhe bërthama që kemë krijuar në për qytetet, për të mbajtur edhe një qëndrim edhe një rezultat qartë në lidhje të lidhje me këtë çështje. Edhe njërë tjetër, ju falenderoj edhe dy i kërkoj një duartë rëkitje për vetën tuaj,
Dhe së fundi, nëse kemi të shiur dhe mundësi, do doja të juftoja për një foto zyrtare të aktivitetit, pjesa që është ullur tu të qëndroj ullur, dërsa pjesa tjetër nga bashkohet të këbanerit për të mbajtur një foto kujtim me Gjakovën.